gjejuaj. Po. A është dy standard kjo nga ana juaj që është legjitim parlamenti kur miraton dekrete apo akte ndryshme që ju i miratoni dhe është ilegjitim për çështje që mbase prekin interesat caktuara? Po, se nuk jeni të qartë ju të televizionit që po pyesni, kur parlamenti vepron përputhje me kushtetutën, në përputhje me rekomandimet e Venecias, të cilës është drejtuar vetë parlamenti, pa dyshim që është legjitim. Kur parlamenti vepron krejtësisht ndryshe, pa dyshim që nuk është legjitim. Ua ka thënë edhe Venecia në rekomandimet e para një viti, pra për çështjen e dekretit për zgjedhjet vendore, që Shqipëria është në një situatë ku kemi një parti në parlament, në pushtet vendore dhe në shumë aspekte të tjera. Po. Zotë Presidente, dhe një pyetje të fundit. Ju jeni nga të pak të politikanë që keni darë publikisht kundër diplomatëve që sipas jush kanë ndërhyrë në çështje që janë krejtësisht politike brendshme Shqipërisë. Por ndërkohë ju keni zhvilluar sot një takim me ambasador për ndryshimet kushtetuese që lidhen pikërisht me një çështje të tillë që është krejtësisht në tagrin e politikës shqiptare që të vendos për sistemin zgjedhor. Ndryshime në sistemin zgjedhor. Pa dyshim që është në tagrin e politikës shqiptare që vendos për sistemin zgjedhor, por do të vendos dhe duhet të vendos vetëm në përputhje jo vetëm me kushtetutën, por edhe me të gjithë traditën që ne kemi, e cila është shumë e qartë që rregullat e garës nuk vendosen nga i majorancë në interes majorancë. Sepse në demokraci nuk ka shumicë të përhershme, në diktaturë ka i shumicë të përhershme që shtyp pakicën. Në demokraci shumica është 4 vjet dhe testohet në zgjedhje të barabarta me pakicën. Dhe mund ndodhi që shumica rikonfirmohet ose shumica kalon në pakicë dhe pakica kalon në shumicë në respekt të popullit shqiptar. Së dyti, unë s'kam që në njëherë kundër diplomatët, se nuk është që është jemi të merë me diplomatët. Po sa herë, diplomatë Karagjoz talen me kushtetut në Republikës së Shqipërisë, dhe aqë më tepër vënd diskutim kompetencat presidentit të Republikës, apo aqë më tepër talen me popullin shqiptar dhe nuk i thonë të vërtetën, se qëfar i pret penalizimi i pret në proces në integrimit e Europian, si që ka ndodhë, sigurisht është e drejta e presidentit, ti thot popullit shqiptar të vërtetën, dhe për atë që presidenti ka thënë, ka konfirmuar Venecia, e ka konfirmuar Bundestagu, e ka konfirmuar Parlamenti Europian dhe e ka konfirmuar gjithë institucionet ndërkombëtare. Ky është raporti i presidentit me të gjithë partnerët ndërkombëtar. Dhe raporti i presidentit është raport i vendosur për të shërbyer integrimit europian të Shqipërisë.